Jemi pjesën e tretë të Studio Live, jemi transmetimet e drejtpërdrejta. Në këtë hapësirë padyshim do t'i dedikojmë lajmeve më të rëndësishme të ditës. Më pas do të jetë emisioni Minuta Zero nga Andi Kapxhiu dhe Ogerta Spahiu në orën 19:45, padyshim me fokus kampionatin evropian. Dalemi te titujt. Teksa hetimet për dosjen onkologjik u vijojnë raport të vës sjell disa nga përjetimet e pacientëve të cilët të gjejnë në radhë edhe për të marrë shërbimin. Një zonjë thotë se është operuar te klinika Edmond Gashit, ka paguar 3.100 euro, por e nxorën pas 2 ditësh, ende pa e marrë veten, pasi çdo ditë tjetër do i kushtonte më shumë. Zbulimi i skandalit të ditëve të fundit në të vetmin spital publik që trajton sëmundjet e kancerit në vend nuk ishte një rufe në qell të hapur. Një audit i kontrollit të lartë të shtetit për periudhën 2020-2022 del në përfundim se pacientët me tumor nuk marrin shërbim jetë shpëtues në QSUT. Shqipëria ka 2.4 milion banor ose rreth 419.000 më pak se në censin 2011 si pas shifrave zyrtare të Instat. Rezultojnë bi 1.2 milion musliman dhe bektashi shtohen ateistët. Censin zori në pas e janë ndërtuar mbi 70.000 banesa më shumë, ndërsa 20% e pallateve të ndërtuara për banim janë bosh. Kryeministri Edi Rama u ndal në dërmi ku shpërndau 789 tapi për shtëpitë që u ka lënë trashëgimi të parët. Ai vlersoi rolin e prefektit në të proces dhe tha se investimet në infrastrukturë janë rritur dhe kanë shtuar vlerën e pronës. Thuaj se në një zë përfaqësues të opozitës i shkreu IPD-s Basha, presidenti IPL-s Meta dhe ish drejtuesja Instati Nës Nurja, i konsideruan rezultatet e censit 2023 të trukuara. Megjithatë, sipas tyre, shpopullimi i vendit u dokumentua. Vdekja e ndërtuesit Armand Nela gjatë zhytjes në Sarandë është ende mister dhe ka dyshime për atentat. Megjithatë, ekspertët thonë se bombat e ajrit që mbajnë zhytësit kanë rrezik nëse nuk mirëmbahen dhe nuk kolaudohen një herë në vit. Nga dita e nesërme, bulevardi Epidam në rrugën tregtare në Durrës do të kthehet në pedonale, ndërsa njësë rrugës do të bëhen me sens unik. Të gjitha ndryshimet bëhen për shkak të fluksit në sezonin veror, ndërsa nga shtatori qarkullimi kthehet në normalitet.